në pjesën lindore të Serbisë 8 kilometra larg Njazhevcit në rrugën ka Zajaçari, është lokaliteti arkeologjik Timacum Minus dhe nbanimi romakve nga shekulli parë të erës sonë. Është ndërtuar për legionarët romank si kamp pushtarak, kurse dy shekuj pastaj është bërë kalaja me kulla prej të cilës është mbrojtur rruga për Mediana, sot Nishin, dhe Felixin Rumuljana, sot Zajaçarin, qytet në territorin e Serbisë sotme, në të cilën janë perandorët, kanë jetuar perandorët romak Konstantini i Madh dhe Gallius Kenius Maximus. Eksponatet arkeologjik nga ky lokalitet kryesisht janë në muzeumin krahinor në Knjazhevac, por edhe në fshatin afërt Ravna. Ky është arkeoetnoparku i vendosur në borrin e shkollës fshatare nga viti 1906 dhe është rindërtuar në vitin 1985 në një qendër arkeologjike hetimore që përfaqësuan monumentin e kulturës. Në lapidarin e parkut është koalicioni i monumenteve dhe altarëve të gjetura në afërsi të kalajes dhe me mbishkrimet e gdhendura dhe kushtuar Zotit Mars dhe përshëndetjes Diana. Kjo është provë që aty kanë ekzistuar tempuj dhe pran kalas, ushtarake dhe vendbanimi civil. Monumentet nga periudha romakve dallohen pak nga monumentet e sotëm. Këtu sot vendosin fotografia janë gdhendur figurat e meshkujve dhe fembrave, duku është tër familja. Në pjesën e mesme të monumentit është përkushtimi, kurse në pjesën e poshme është gdhendur hardhi i provat të zonave të Knjazhevcit, ka pasur vreshtat e njohur edhe në periudhën e romakve. Më interesante janë monumentet e gjetura në muret e kalaz, duke falendëruar asaj janë ruetur, kurse supozohet që romakët kanë përdorur për rindërtim mureve sepse ate kanë qenë të përshtatshme. Pran koleksionit e monumenteve në kuadër të parkut janë disa shtëpi që përfaqësojnë shembujt autentik dhe të vlefshëm në ndërtimin popullor nga shekulli 19 dhe prezentojnë kulturën tradicionale të komunës së Knjazhevcit. Një kopje të shtëpisë është nga fshati Gornja Kamenica që ka qenë pronë e familjes më të pasur, mund të përfundohet sipas mobiljeve dhe sendeve shtëpiake, por dhe sipas madhësisë së shtëpisë. Për shkak të stilit specifik të ndërtimit dhe harçeve, ky lloj shtëpisë në arkitekturë është i njohur me emrin Moravka, kurse Moravet, vendasit e fshatit pranë lumit Morava, kanë qenë të ndërtuesit e njohur në zonën e Knjazhevcit. Këto shtëpi kanë pasur e emrin lokal shtëpia në cep për shkak të dhomës në pjesën e fundit të verandës që kanë qenë në nivel më të lartë dhe të ruhen frutat, perimet dhe rastet e veçanta, është përdorur për natën e parë martesore. Në katin përdhes të kësaj shtëpie në arkeo etnoparkun Ravna është rregulluar edhe bodrumi i verëve me të gjitha elementet mbështetëse për prodhimin e proponimin dhe magazinit e verës. Kështu bodrumi i verës së atij muzeumi është përfshirë në mapën zyrtare rrugët e verëve të Serbisë. Përballë kësaj shtëpie është ashtu quajtur shtëpi e vogël, shtëpia autentike e familjes së varfër, që është lëvizur nga etnoparkun nga një fshat nën malin Stara. Shtëpia e tretë është në fazën e rindërtimit dhe gjithashtu tentohet që nga materiali original të shtëpisë nga fshati Radičevac të ndërtohet objekti autentik. Planifikohet që në katin e parë të krijohen dy apartamente për mysafirë sipas gjatë verës, ku organizojnë vizitat profesionale dhe seminare, vinë shumë hulemtues profesor dhe student, organizohen punëtori. Për tani strahimin kanë një pjesë të shkollës së dikurshme që është bërë qendra hetimore. Gjithashtu duhet të përmendet që për grupet turistike organizohet para vizitës së këtij arkeoetnoparku dhe mëngjesi ose dreka, kurse në meni ka edhe ushqim tradicional nga kjo pjesë e Serbisë. Arkeoetnoparku Ravna është njëri nga tri objektet që janë në përbërjen e Muzeumit Krahinor në Knjazhevac, institucion që disa vite më parë kanë njohur lullat turistike nga organizata turistike nacionale në kategorinë trashëgimisë kulturore në funksionin e ofertës turistike. Dy objektet e tjera janë në mesin e qytetit, në njërin është ekspozita përhershme e sendeve tematike dhe kronologjike nga parahistoria deri me shekullin e mesëm, kurse në tjetrin është muzeumi i qytetit.
është interesant që edhe ndërtesat janë monumentet e kulturës dhe shembuj të arkitekturës qytetare nga fundi i shekullit 19. Nga eksponatet e muzeumit duhet të përmendet edhe vizatimi parahistorik të pikturimit të shpellës nga fshati Grabovnica në Malin Stara, në mes materialit arkeologjik i vlefshëm, vendin e veçantë ka edhe një fibull, si dhe pikturat nga arti i shekullit të mesëm nga kisha Virgji Resha e shenjtë në vendin Donja Kamenica 14 km larg nga Knjaževci. Kur bëhet fjalë për ekspozitën etnologjike, është koalicioni qorapave, e cila pran pasurisë së vet ka dokumentacionin të shkruar dhe të ilustruar. Këtë dokumentacion kanë bërë mësuesit Vido Sava dhe Svetozar Popovic në muzeumin vendi rëndësishëm merre edhe koleksioni pikturave të artistit vendor Dragoslav Živković, i cili përfaqëson majën e pikturës serbe bashkohore. Objekti i tretë, muzeumi i qytetit përfaqëson shembullin e veçantë të arkitekturës qytetare dhe interierin e vet, domethënë ekspozitën e sendeve shtëpiake nga shekulli 19. Ekspozita është koleksion i veçantë të artit të aplikuar në mobiljet xhamit dhe sendeve që janë përdorur në familjen e pasura, siç janë familja Acës Stanojević, prandaj në shtëpinë e tij është vendosur muzeumi i qytetit.